Një vajzë humbi jetën dhe dy të tjera janë plagosur, por fatmirësisht janë jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja e rëndë ka ndodhur mes natën e së shtunës në aksin nacional Vlorë-Levan. Sipas burimeve nga policia e Florës, vajzat janë aksidentuar duke u përplasur me bordurën anësore të rrugës e duke dalë më pas jashtë saj. Ngjarja ka ndodhur afër fshatit Panaja. Të rijat po ktheheshin nga një dasëm nga Vlora për në shtëpinë e tyre 12 km larg qytetit Bregdetar. Kjo përplasje ka qenë fatale për Alma Lamajn, 31 vjeç, ndërsa të plagosura kanë mbetur Arta Lamaj dhe Egla Lamaj, 20 vjeç. Ato janë dërguar menjëherë në spitalin e Vlorës ku ka marrë ndihmën mjekësore. Sipas bluzave të bardha, të dyja kanë patur fraktura por po mbahen në vëzhgim nga ekipi mjekëve në spital. Të treja vajzat e reja janë banuese të fshatit Tre Vllazër të Vlorës. Policia e mbërritur në vend ngjarjen e sjetimit për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti, por paraprakisht dyshohet se shpesia e lartë t'i ketë marrë jetën së tërës duke lënë të plagosura dy vajzat e tjera.